tre arsye pse disa njerëz nuk preken nga Covid-19. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Juan Jos Badiola, drejtori I Qendrës për Encefalopatit dhe Sëmundjet e Transmetueshme në Universitetin e Zaragozës, analizoi për CNN arsyet pse disa njerëz nuk infektohen me koronavirus, pavarësisht se janë ekspozuar në mënyrë të përsëritur ndaj infektimit. Është e mundur që të disa prej këtyre njerëzve të ketë vepruar imuniteti I lindur, I cili është jo specifik dhe ekziston edhe te bimët dhe kafshët, tha ai të cilit I bashkohen edhe element në të cilët ka bariera të thjeshta fizike ose kimike, siç ndodh me lëkurën, lotët apo stomakun. Mund të ndodh edhe nga një mekanizëm tjetër I llojit qelizor që, siç specifikoi ai, është një barierë e fuqishme jo specifike që nuk lidhet me ndonjë virus të veçantë dhe që quhet imunitet gjenetik dhe që transmetohet nga prindërit tanë, gjyshërit e tij. Një shpjegim tjetër është të ashtu quajturat reaksione e ndërlidhura imunologjike, siç janë katër koronaviruset që janë pjesë e ftojës së zakonshme dhe që në këtë rast shërbejnë për t'ju mbrojtur nga koronavirusi I ri që shkakton COVID-19. Edhe pse ky fenomen tashmë po hetohet në mbar botën, ai sqaroi se ende nuk dihet me siguri. Megjithatë, ai theksoi rëndësinë e kryerjes së këtij lloj studimi, jo vetëm sepse rezultatet do të bëjnë të mundur përcaktimin e imunizimit natyral të disa personave, të cilët nuk do të kishin nevojë për vaksinim, por do t'i shërbente edhe shkencës.